Ja tam pak tarzı da filan. Faites-moi la part. Faites-moi une seconde. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, falendrim e kem për Allahun, atë falendrojmë dhe vetëm nga i ndihma dhe le kërkojmë. Salavatet ja dërgojmë Muhammedit alihi salatu ve selam, familjes së ti të sinqert, shokve të ti besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e ti gjerë në ditën e kiametit. Lezër dhe motra ndjekës të faqës e forumit rinor islam, edhe sonte jemi me programin e regullt islami dhe jeta 6, por sonte me një musafir pak më ndryshe, besoj që një musafir i dashur për dëgjuesit, i njohur pa dyshim, me zërin e ti, me ilahit e ti, me Kur'anin, me zërin të cilin lezon Kur'an, pra bët fjalë për Egzon Ibrahimin nga Republika e Kosovës, konkretisht nga qyteti Ferizajt. Egzoni ka lindur në Ferizaj, aty edhe kam baruar shkollën fillore, shkollën e mesme kam baruar me dresën Alaudin në Prishtin, pastaj ka vazhduar studimet e fakultetit të usulit dinit, pra degë të fësirit në Kajro, në universitetin më të njohur në botë, universitetin islamik, pra universitetin El-Azhar. Sonte jemi me Egzonin, të cilit ju urojmë mirë se ardhje në emisionin Islami dhe Jeta. Mirë se na erdhe Egzon. Mirë se gjetëm Sheikh Hoxhi nderuar Hasan Bahtiari, më jeni të lejoni të uroj muajin e Sheikh Ramazanit dhe t'ju falenderoj nga zemra për ftesën që më keni vënë. I kam përgjigjur me lot zemër dhe me një të pastër ftesës suaj. Egzoni, siç edhe e dini, është i njohur edhe në programet e ndryshme të forumit të rinor islam, pra në manifestimin e Hijrit, në fillimin e muajit të Ramazanit, në netët e Kur'anit, pra bëhet fjalë për një personalitet i njohur në treva shqiptare, qoftë ajo në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri, në Luginën e Preshevës, në Malë të Zi, pse jo edhe në diaspor, e në veçanti, në lindjen e mesme dhe në Pakistan. Atje ku edhe zëri e ti, të arriturat e ti, leximi i Kuranit nga Egzoni respektohet dhe vlerësohet fatkeqësisht pak më shumë se sa tek neve shqiptarët. Unë, ashtu siç kam pas tradit me të gjithë musafirët, edhe pse musafirët kanë qenë profileve të ndryshme, për më së tepërmi i kanë tangu sferës së ftesës islame, sonte kemi diçka pak më ndryshe, më ndryshe nga hoxhallarët, për arsye se kemi të bëjmë përsëri me një hoxhë, i cili është azharist, pra nga Universiteti i Azharit, por kemi të bëjmë me një profil tjetër, pra me një lexues të madh të Kur'anit, i cili pas një periudhe kohore ka kaluar edhe në ilahi e pak, por sidoqë të tjerë, ai përsëri vetët lexues i Kur'anit dhe neve sonte nuk do të lëmë pa analizuar Kur'an, nuk do të kalojmë këtë natë pa ndëgjuar ilahije nga ai dhe nuk do të kalojmë pa e pyetur atë për të arriturat, për planet të cilat i ka dhe për investimet të cilat i ban ai në arritjen e të tërit të bukur dhe mahnitjes së publikut me mënyrën se si ai të Kur'an. I nderuari vëlla Egzon,
është e vërtet se gjithë bota duke shiquar në aspektin shumë global, edhe tek muslimanët, pastaj edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, neve jemi në karantinë. Dhe do më interesonte shumë të dija si e kalon ti ditën në karantinë, mbyllur, në izoluar, një egzon i lëvizshëm, një egzon që tërë kohën del me programe të reja, çfarë bën kur je i mbyllur në shtëpi? Ose si kalon ditët e karantinimit? Bismillahirrahmanirrahim. Sfori hoqë që të falenderoj nga zemra për të fjallë kaq të mëdhaja që i falë për mu. Sinqerisht me emocionove, por mund të them që edhe më pas kanë mungu këtu fjallë më ndëgju, sepse u bën 2 muaj kur ne nuk po marrëm pjesë në programe kulturore islame. Qofshin ato për ilahi apo mbrëmje kuranore, kur edhe për këtë jemi mësuar që sa vite, mos them që 10 vite e më shumë, marr pjesë rregullisht tek Forumi Rinor Islam në çdo eveniment që organizon Forumi Rinor Islam, dhe për këtë jam falendërues nga zemra. Dhe gjithashtu të jam falendërues edhe ty, o Xhi nderuar, që jo vetëm mu, por edhe shumë talenta të tjerë u ke besuar dhe u ke japur mundësinë që ata të shfaqin talentin e tyre. Sa i përket pyetjes që më parashtrove, se si po e kemi kaluar karantinën dhe si po e kalojmë tani karantinën, që në momentet e para, dhe më thonë, i kemi dëgjuar këshillat e mjekve dhe një svishën dhe sisë që na kanë dhuru, dhe kemi bërë kujdes të vazhdushëm. Dhe unë me thonë drejten, në kohën e rije që kemi pas disa shokë të me, që kemi pas kontaktet shumë të me thonë të kontroluara, e kam kaluar në male dhe në hiking dhe kam eksploruar natyrën e Kosovës, sepse jam që një 2 vite një dashamirës dhe e adhuroj shumë natyrën, në ato që në ka adhuru Allahu Xhelleshanu. Dhe një kosisht e kam shfrytzuar duke punuar në projektet e reja, që disa prej tyre kam dalur dhe disa inshallah dhe dalin gjatë muajt Ramazan. Me të thonë drejten, karantinimi mu personalisht më kanë ndihmu shumë, pse më kanë ndihmu, ishte bo kohet gjatë që unë nuk kishta ndajtër atë gjatë me familjar të me, ku i kam familje dhe i përshëndes nga zemra, babën, motrën edhe vllahën tim, ku jetoj me ta bashkë të pintime, dhe me thonë drejten, më kish munguaj atmosfera familjes, më kish mungu gatimi familjes, më kish mungu dhe muhabeti me familjarë të me. Dhe për këtë, jam falëndërues karantinimit, sepse është bërë sebeb që të duhemi edhe më shumë. Gjithashtu, gjatë kohës tjilë që kemi pasur, kemi vazhdu duke bë projekte ndryshme në studiot, ku i falëndëroj vllaznitë me që gjithmonë i hapin dyrë të studiove pa asnjë interes, dhe gjithmonë kur është fjale për projekte islame, ata nuk më gurojnë dhe në ndihmojnë neve që të prodhojmë sa më shumë projekte islame. Allahu shpërblet, vllai gjithë, besoj që edhe aktivistat tjerë islame dhe veprimtar tjerë islam ta kishin kuptuar karantinimin në këtë mënyrë, ishin përfituar në këtë mënyrë dhe tjenë të dobishëm për shoqërinë në këtë mënyrë. Inshallah. Juve ishit në nxënës në medresejnë Alaudin, si një nxënës shumë i mirë dhe një talent me zë shumë të bukur. Talenti juaj në fakt u zbulua që ishtë në medresejnë. Por, cila ishte ideja që ti të shkosh drejt Kairos? Dhe zë dhe Kairon, kur në shtetë islamike ka përthuaj se në një shtetë të linjës e mesme. Sfori, pse zgjolla Kairon? Them drejtën, Kairon e kam zgjellur që në momentin e parë kur kam qenë nxënësi i xhamis madhe e mullave Selim Perizaj. Kur dëgjoja xhollort dhe hoxhën e nderuar Adem Hoxha duke këndu Kur'an dhe kemi pyetur ku ke mësu, tha Nazari Sherif. Tash atje do të shkoj. Domthonë qëllimi im për me shkum Kairo ka qenë qysh ka, ku kam filluar të shkoj në xhami herën e parë në jetën time. E zgjolla sepse Kairo është ummu dunja, është nana e dynjas, si quhet, si qetojnë arabët. E zgjolla sepse Azhari është kibletul ilm, është kibël e dijes. E zgjolla sepse në Azhar respektohet mendimi i lirë,
E zgjodha sepse Azhari ka mendimin, Wasati ka mendimin mesatar, ka metodologjin mesatare për përhapjen e Islamit. Por arsye kryesore pse zgjedha Egjiptin është Kurani. Sepse mund them qindra lexues të Kuranit që i ndëgjoj, i kam dëgjuar dhe i ndëgjoj tani 95% kanë qenë nga Egjipti. Qysh momentet e para kur kam dëgju Mustafa Ismailin, Abdus Samedin dhe lexues të tjerë, ata gjithashtu më kanë njohë dashni përmes këndimit të tyre, por edhe më kanë njohë dashni dhe më kanë bërë me deshtën Egjiptin edhe më shumë. Gjithashtu Azharin e zgjedha sepse në Azhar nuk mësohet vetëm feja. Në Azhar mësohet edhe shkenca. Në Azhar mësohet edhe fetë tjera. Në Azhar mësohet edhe gjana që ndoshta nuk i kam hasër në universitetet të tjera. Ka që më pika që kurta uqë. Mëstelona më shumë më gjinderu. Ju thatë që Azhari ju ka tërhequr për shkak të Kur'anit. Ajo është pika kryesore ku edhe ju jeni fokusuar dhe ju rastisht keni frekuentuar një numër të madh të lezuesve dhe të njohësve të mirë të kirajeteve të Kur'anit, të teknikave të leximit, të melodive të ndryshme dhe kështu me radhë. A më thoni në pika të shkurta çfarë ju inspiroi juve më së shumti ose cili është lexuesi më i madh që juve ju bëri të bëheni lexues i njohur i Kur'anit? Lexuesi apo shejhi që më frymëzoi më së shumti mua që të bëhem një lexues sadopak i mirë i Kur'anit është Mustafa Ismail. Por për me dosh Mustafa Ismailin ka qenë një person tjetër që më ka bënë me dosh më shumë Mustafa Ismailin. Ai është hoxha im, mësuesi im i meqamateve apo melodive kuranore, që është Dr. Ahmed Mustafa Kami, për atëra që nuk e njohin me emër, për shikuesit tonë, për me bo ma thjesht se kush është ai, është ai mësuesi që, që kam dëgju dhe për shumë njerëzve tjerë, është ai mësuesi që më mësë në zonin dhe bën me dorë. Është edhe ai mësuesi që kemi marur pjesë në më shumë se 25 programe në Egjipt. Ky është, të me thonë, mësuesi Ahmed Mustafa Kami, që më ka frunzu mas shumëti për me dashtën Kur'anin. Duke mos kalu në pyetje tjera, pa dyshim se neve sonte kemi pyetje dhe do të diskutojmë ndoshta pak më gjatë, si fillim do doja të na lexosh pak nga Kur'ani që të friskojmë zemrat tona dhe pastaj të kalojmë në bisedën tjetër. Në rregull, hoç, po më fal të lutem nëse edhe të kam edhe hoç po edhe mik tafërt, po e shoh që ka hyrë një person këtu, është kujdestari i klasës, Medresen Alauddin, që 4 vite më ka eduku, më ka nejtë në kryë dhe më ka bërë shumë presion që me mësu sa më shumë edhe më ka thonën, ti është në gjusi Kuranit për pa fakultet, je asgja. E falëndëraj nga zemra që këtu është prezent profesor Muharrem Tërnova, kujdestari jem që e kom posër 4 vjetë me dresin e lodin. Ma banë allo. E përshëndetim edhe neve, e përshëndetim Muharrem Efendiun, i urojmë agjërim të lehtë dhe të pranuar dhe inshallah donë Allahu në nxënësat e tij, angazhimi i tij për nxënësat e vet dhe nxënësat si puna juaj, inshallah ja zbarni fytyrën ditën e gjykimit. Inshallah. So minuta hus. So minuta. Është drejta jote, 5 minuta mundet. Tamam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. الله أكبر. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. الله تشكر بليف بسويتش edhe ata të cilët tani për momentin po na ndjekin që numri nuk është edhe i vogël, janë të kënaqur me këtë paraqitje. Unë tani kam një pyetje ndoshta pak më ndryshe. Kurani është ai i cili ti arrit emrin të njihesh në nivel botror, qoftë në garat e Kuranit, qoftë në manifestimet e mëdha, qoftë edhe si musafir special i presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan, qoftë edhe musafir në manifestimet të ndryshme të njerëzve të mëdhej anëkënd botës, çfarë të shtiu ti të kalosh në ilahie? Po, si që dheni ju hoqë nderuar, Kurani është fjalë e zbritur prej Allah Gjellëshan mu në gjuhën arabe, dhe në drevat tona shqiptare ka nevoj që të këndohet edhe shqip, dhe qka të këndohet shqip janë ilahit, apo si që shuajmë ne, këndë me tematikë fetare islamet.
Qysh kur kam qenë i ri dhe medresin e laudin, të më honë kemi marrë pjesë në evenimentet shumë ta që kanë qenë, më honë, ku kemi këndu ilahin gjuhën Shqipe. Mirë po, dhe gjithashtu është për të cekë që në vitin 2012 kemi pasmarrë vendin e parë në nivel evropian dhe aziatik për këndim të ilahive në botë. Atëherë kemi pas përfaqësuar medresin e laudin. Dhe me kalimin e kohës, deshti Allahu Gjellëshanu, që një ditë të marrë telefon Hoxhë Hasan Baftiari, pra ti, edhe unë isha duke shku në Kairo dhe më thëtë, jo, prit. Ti për këtire gjërave. Ha? Do t'ishte mirë të na kursejsh për këtire gjërave. Unë e di që ka thamë tashtë, wahid dakika, bes. Dhe më firet në telefon dhe se du me tregu këtë histori, se du me mbet kjo, du me mbet kjo fjallë, se kam përgjësi për Allah, për gjithdo gjo që, për gjithdo fjallë që e thamë. Merë në telefon të edhe më thu, qaj të bo, thash që po bo në azër mas një ove ikin kajrë, thove jo, re se është një projekt që u përgadit për ty. Dhe e dhe mirë, dhe më honi mi takun Ferizaj dhe kur për që a i rre me Ashikun, Fatmir Muje, të simë në përshëndesmi nga zemër a shumë dhe falenderojna për gjithdo gjo që ka bo për neve që 14 projekte punon dhe pa lodhje dhe pa kur far interesi i bën ilahit mënyrën e ti më të mirë të mëshme. Dhe ti thave që du të me knu plokën e shkretirës. Ne e knu plokën e shkretirës dhe elhamdulillah plokë e shkretirës u bëhet dhe elhamdulillah po atë suksesin më të madh të mëshëm. Dhe mu për këtë, kur e pas që po pëlqejen shumë dhe te mase ilahit në gjuhën Shqipe, ne kemi vendosur që ti bëjmë ilahit dhe që pre asoj kohë ne nuk kemi dalur Hoxhin nderuar. Atëherë na i këndo plakën e shkretirës. Okej, po e kënoj na pa plakën e shkretirës. Një plakë e shkret në rukë ishte mbet, këmbët po i disnin nga zalin zet, trupi i shlodhun prej një barë tran, kur një zaj janë bëll e firi mojnan. Laka e habitur, ja hodi shikimin, në shtyrë të panjohur e gjetin gushlimin, ajzët që poj fliste me dasha mirësi, në mes të shkretinës i soli freski. Më lejëm dihmoj, mojnon edhe kuar, me shanta të randa që që kërë nga kuar, dalë të në ratë barë në duar të mija, jam si djali ytë, po të që i pek shpia. Ky buri pa njohur, lakën më lëngjehu, loti dhe në shuris, në si shkëllqehu, qoksh me dherë gjithmon, laka tha mërbir, se u prish dy njaja, er kohë e bështir. Buri pa dëgjante, laka po vazhdante, Shi falëndërimi, burin e këshilonte, ki kujdes morbir, se ma shtrojë është dhe, ruju nga njeri ju me emri Muhammed. Se në vendin ton, ka shumë turbulira, e më nga e keqja, zdalohet e mira, ki kujdes prej ti, e mos meru tjetër, A i po i largo njëzit nga feja e vjetër. Buri me busqeshje, dëgjon të në heshtje, Zoti trujt mërbir, ty prej qdo gënjeshtre, Se pa ty në shpis, kisha orve gjob, Vesh kujdes nga ajt që të folja më par. Aj që më këshilon, ti rurem ka qumë, Ahmojna në mirë, Muhammedi amun, Në faqet e plakës, loti rrugën mori, Fjala me bukur nga zemra i doli. Lejla, lejla, Allah,
Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah La kafa, la kafa La ilaha illallah Muhammad Rasulullah O Muhammad Rasulullah La kafa Faleminderit. Para se të kërkojmë ta këndosh edhe një lahije, kam një pyetje. Besoj që edhe shikuesit sonte që janë këtu me neve, për ata të cilët do ta përcjellin këtë video edhe ditët në vijim, pra se kjo do të mbetet e regjistruar tek portali I Forumit Rinor Islam, do doja të di nëse në pika të shkurtë na thua çmimet të cilat I ke arritur si lexuesi I Kuranit. Spori hot që për çdo sukses timin falenderoj Allahun xhallahu xhalu. Padyshim. Kur po I tham të suksese nuk du me marr që on. Është Allahu ai që më ka dhëruar. Vendin e dytë kem pas marrur në Kosovë kur I kam pasur 15 vjet, 14 vjet në nivel Kosovës e kam pas marrë vendin e dytë, gara kuranore. Ku atë ko, më ka pas ndihmu, Hoxha Ibrahim Beqiri është I Ferizajt, imam shate një kadim, a ju pas mirë me mund atë ko, një muj kemë pas ushtruren, edhe kena pas morë venin e dytë nivel Kosovës. Kuran fest ka qenë ajo gara. Pas taj, së kam qenë me dresin e laudin, ka morë pjesë shumë gara, si që është Iran, Turqi, Malezi, Kroaci, e shumë venë tjera. Vendin e parë në gara evropiane ka morë në Zagreb vitin 2011, vendin e parë ka morë në Turqin vitin 2012, ka morë gjithashtu kam pasyrë në finale në Turqin, ndështë të kujtot hoqë, për pak nuk kam ujtë në fitu, atëherë kam pas shkua dhe në vendin e 4, mirë po vetëm tre vendat e parë janë pas shpërbly, dhe suksesi më I madhë që unë e logaritit në gara kuranore ka morë është viti 2017 në Kuwait, kur kam përfaqësuar Basin Islam të Kosovës, ku falenderoj nga zemra muftion e Kosovës, Naim Tarnava, kërë imamin Sabir Bajgora, zëdhem së imamin Fatmir Iljazi, që gjithmonë ka qenë me neve dhe me kam besu. Atëre kam pasmarë vendin e 4 në botë, para 3 vitër dhe me thonë. Dhe kam takuar më mbretin e Kuwaitit, Sheikh Sabah, dhe ajme ka dhuru qimin. Gjithashtu, po flasë për sukses e tjera, sa kemi qenë në gjithë ka morë vendin e parë në nivel studentat, kur janë zhvillu garat aty në nivel studentat gjithë botës që kemi qenë në Azhar, kjo kam ndodhur një dy herë. Dhe sukses tjetërar kam që e konsideroj është dhe përfaqësimi I Kosovës që kam bërë në programe ndryshme botërore, duke morë parasysh në Turqi, kam qenë njëherë musafir nga Dianeti dhe kam këndu Kur'an ofrër 23 ditë Ramazanit, që nga Stambolit deri në kufimin e Gjorgji, pastaj në Turqinë e mesme, në Ankara e shumë qytete tjera. Gjithashtu sukses e llogariti, për Allah ka dashur kështu është edhe marrja në programet e Pakistanit, domethënë ku kam qëndruar në Pakistan afër 25 ditë dhe kemi këndu Kur'an dikon 40 programe dhe kemi këndu që nga Karachi që është qytet jugor në Pakistanin dhe kemi shku me vetur deri në Kashmir, atje ku fe me ndim. Dhe për këtë krejt sukses, falenderoj Allahun xhallahu dhe njerëz që më kanë besu mu, që sa do pak të kemi hapsirë dhe të këndojmë dhe të lexojmë fjalën Allahun xhallahu. Allahu shpërblet. Atëherë do të na lexosh edhe një ilahi, do të na lexosh edhe pak Kur'an në fund dhe do ta mbyllim këtë program për arsye se ju kemi premtuar dëgjuesve se neve pas emisionit vazhdojmë me kuizin e diturisë, ashtu siç të gjithë e dini, pra me pyetjet, sonte I kemi 5 pyetje dhe do të shpërndajmë 5 libra nga jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Në kuiz marrin pjesë ata të cilët nuk kanë marrë pjesë në ditët e kaluara. Pra, edhe ai I cili fiton një libër nuk ka drejt të përgjigjet në pyetje të tjera, edhe nëse I din për arsye se vetëm një herë merr libër. Pra të shpërndonë sonte 5 libra me 5 pyetje të ndryshme konkretisht nga jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Tani përsëri do t'ju japim të drejtën e Zotit na e këndon një ilahi nga dëshira atë të cilën ai don dhe pastaj
do të na lexojë pak Kur'an dhe pastaj gëzojmë detajon të lirë sa i ka disa aktivitete të tjera me Bashkinë Islame të Kosovës, konkretisht me muftininë e Ferizajt dhe neve do të vazhdojmë me kuizin. Urdhnoj. Hoç, edhe një herë vetëm desha të t'ua bëj me dije shikuesve që intervistat janë shumëta dhe kjo është jona për intervistat që nëse ka marrur ai person me falënderu nuk është fundi botës, sepse në intervista tjera i përmendni gjithë. Se janë shumë persona, janë shumë persona që i kam të ofër, janë shumë persona që i kam zemrës, dhe janë shumë persona që i kam shok të shpirtit dhe të zemrës dhe kur nuk i harroj. Tani po i përshëndes gjithë shikues me një ilahi. Rrugën time me lot lava, emrin tëm kur zuran gojë, dritën tënde për hel për pava, zemra fort të filloj të doj, sa të gjoj për ty o Muhammed, Assalamu alaika ya Rasulallah, Assalamu alaika ya Habibi ya Nabi Allah, Assalamu alaika ya Rasulallah, Assalamu alaika ya Habibi ya Nabi Allah, ya Rasulallah. Balli puthi plot mam se gjzem, gjumë të tua më po kërkoj, dhe kja bëjse që mu ban, vesh një herë gjellet me të ban, vetën ty, o Muhammed, Assalamu alaika ya Rasulallah, Assalamu alayka ya habibi ya nabi Allah, Assalamu alayka ya rasul Allah, Assalamu alayka ya habibi ya Rasul Allah. Po përmbyllim me Kur'an, hoç. Patjetër. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون
صدق الله العظيم الفاتحة. Allah shpërblef vllajzon, Allah shpërblef që gjithë kohë të jesh sonte me neve. Besoj që edhe shiquesit janë të kënaqur me përzgjedhjen të cilën e kanë bërë unë sonte me ilahitë e kënduara me Kur'anin në veçanti, bëhet fjalë për Egzon Ibrahimin, njëri nga lexuesit më të mirë shqiptar të Kur'anit ose fituesi i vendit të katërt në nivel botror dhe zëri më i mirë i ilahive në gjuhën shqipe. Allahu shpërbleft, selam gjithë Perizajt dhe gjithë Kosovës, Allahu ju dhash agjërim të lehtë dhe të pranuar, inshallah Allahu atëpar fytyrën me këtë zëtë bukur dhe inshallah bëheni ata të cilët Kurani dhe të dëshmoj për ju ditë në gjykimi. Amin, falimderit Hoxhi Dashur, falimderit për fitesën, njerit lejër që falimderojt që kisha rast në bashkësedoj me juve, jeni një Hoxhi respektuar të onë dhe gjithë mundet beti i tilë, dhe njerit falenderoj gjithë vlasrit musliman që janë në Macedoninë e Veriut dhe ju them që po mungoni shumë gjithë aktivitet që kanë qenë në Ramazan dhe verës, ishollat bëhet mirë dhe hopën ku fetë dhe takomi sa më shpejt. Allah ju shpërblef të hoqë dhe shimi, ishollat takime tjera. Ishollat, falenderit shumë. Të dëruar vlezër dhe motra, neve tani do të vazhdojmë me kuizin, pra duhet të rini kështu si që ishit dheri tani. Pra pyetjet përgjigjet janë ata të cilët shkruajnë më shpejt. Pra ata të cilët janë të partë në përgjigje, edhe për shpejtësinë e përgjigjes do të kujdeset edhe vëllai Ebrari, i cili është teknik i cili nuk shihet, po na e falenderojmë përzemërsisht, ai cili tani nuk e shohim, por ai është prezant dhe ai në fakt e moderon komplet programin. Tani pyetjen e parë, duke mos humbur kohë, do të vazhdojmë me pyetjen e parë ku sonte do shpërndojmë 5 libra nga jetëshkrimi i të dërguarit të Allahut Muhammedit alayhi salatu wassalam. Pyetja e parë është numëroj 3 luftat ose betejat e para që i bëri Muhammedi alayhi salam me politeistët, pra me mushrikët. 3 betejat e para. Njëra pas tjetrës. E brar, nga se mua më vinë përgjigjet me vones, është mirë që t'i shohesh kush është i pari në përgjigje. Busera Daci je përgjigje të sakt. Besoj edhe Ebrarja ka po që përgjigje e sakt ishte nga motra Busera Daci, pra Bedri, Uhudi dhe lufta e Hendekut. Pra libri i parë shkon për motrën Busera Daci, e cila është nga Shkupi dhe jeton në Stamboll. Kemi pyetjen e dytë, po për të njëjtin libër. Dhe pyetja e ditë është, kujt ja tregoi Muhamedi alayhi salatu wassalam sekretin e çlirimit të Mekës? Pra cilit njeri, cilit person, pejgamberi Allahut ja tregoi sekretin e çlirimit të Mekës? Muhammed Ramadani përgjigja nuk është e saktë.
Si duket është një pyetje pak më e vështirë edhe pse tani jemi në Ramazan dhe është e pamundshme që njeriu ta frekuentojë Ramazanin me të gjitha ato ndodhitë të cilat kanë ndodhur në Ramazan dhe mos ndalet të lexojë çlirimin e Mekës dhe të shoh se kush e diti çlirimin e Mekës që nga fillimi. Jo, nuk është e sakt, zonja Fatime dhe vëllai Ilir Rustemi nuk është e sakt. Që t'ua jap gjysmën e përgjigjes me qëllim që unë dua ta shpërndaj librin dhe dua dikush nga ju ta fitoj librin. Pra, ajo e cila e ka ditë sekretin e qirimit të Mekës, ka qenë Aisha radiallahu anha. Pra, ka qenë grua, nuk ka qenë nga bura, pra pejgamberi alayhi salatu vesselam ja kishte besuar qirimin e Mekës, sekretin e qirimit të Mekës, Aishës radiallahu anha, edhe pse nuk desha ta tregojmën, po më shriti tani e tregova dhe kuptohet nuk vlen më kjo pyetje. Edhe pse Ebu Bekri e kishte pyetur se ku po na dërgon burri yt, kishte thonë nuk e di. Shkojmë me pyetjen e tretë. Sa vjeçar ishte Muhamedi alayhi salatu vesselam kur i erdhi profecia? A ka dikush përgjigje sa vjeçar ishte Muhamedi alayhi salatu wassalam? Suleiman Fazliu. Suleiman Fazliu ishte pak më i shpejtë se Hasan Sinani. Pra libri është për vllahun Suleiman Fazliu. Besoj që ebrari është duke i regjistruar emrat. Përgjigje e sakt dhe libri shkon tek vllahu Suleiman Fazliu. Të gjithë janë të sakt në përgjigje, përpo Selami Ibrahimi 23 vjeçar, pra nuk është e vërtetë, 40 vjeçar, por më i shpejt në përgjigje ishte vllau Sulejmani. Atëherë kam një pyetje tjetër, që besoj se edhe këtë e dini, cili ishte fëmiu i parë që ja pranoi Islamin? Nga të gjithë muslimanët të cilët e pranuan Islamin nga Muhamedi alayhi salatu wasalam, pra cili ishte i pari nga fëmijët që e pranoi Islamin? Liridon Ismaili, pra përgjigja është e sakt, vëlla Liridon, libri i pyetjes së tretë, pra është për Liridonin. Edhe ju tjerë të keni sakt, por Liridoni ishte pak më i shpejt. Dhe pyetja e fundit, sigur tani të gjithë keni shkruajt në të njëjtën kohë, por kjo problemet me internetin, do shtaj na i sjellin përgjigjet më vonë. Por si do që tjetë, neve e kemi Liridonin me përgjigje të sakt. Po. Kam edhe një pyetje tjetër, e cila është si e pat emrin Shpella, që u strehua Muhamedi alayhi salatu wasalam dhe shoku i tij i ngushtë Ebu Bekri radiallahu anhu gjatë migrimit të tyre për në Medinë. Si e pat emrin Shpella? Pra emri i Shpellës, ai i cili e din emrin e Shpellës, përgjigje, dhe është i pari në përgjigje fiton këtë libër.
Ebrari më bën me shenjë diçka Abdullah Fazliu, por nuk e di çfarë ka thënë, unë nuk e shoh këtu që është Abdullah Fazliu me ndonjë përgjigje. Nuk është përgjigje e saktë për Abdullah Fazliu. Përgjigje e parë e saktë është Xhemazi Limani. Sipas asaj që më del mua këtu në kompjuterin tim, pra përgjigje e saktë është Xhemazi Limani. Ka dhe shumë përgjigje të sakta, pra edhe Bashkimi Jashari edhe të tjerë, por Xhemazi Limani ishte më i shpejt me përgjigjen e tij të saktë. Më thuani për pyetjen e fundit, kush ishte komandant i ushtrisë muslimane në Bedër? Benisa Recep e ka thonë e para, por e ka thonë gabim. Nani Jahja është fitues i librës së fundit, pra Hamza radiallahu anhu. Pra, si e pa temin edhe njerë, se më ikun, Nani Jahja, është fitues i librës së fundit. Të gjithë këta të cilët fituan sonte e libër, është mirë që në mesajin privat të forumit të Rinol Islam të dërgojnë adresat e tyre nëse janë nga Shkupi, pra mund të drejtohen drejt shtëpisë Botuse Furkan për t'i marë librat. Besoj që emrat do t'i dërgojmë atje tek përgjesat në shtëpinë Botuse Furkan dhe sipas emrit që do të paraqitet, edhe librin do ta merë dhurat. Të nderuar vëllezër dhe motra, Allahu ju shpërbleft të gjithëve për kohën që ndarë dhe që ndetët me neve gjelë në fund të emisionit. Shpresoj që të takohemi në emisionin e radhës, pra ditën e gjuma, me vllahun Salih Shahsivari nga Londra. Gjelë në ditën e gjuma, të gjithëve ju përshëndes me përshëndetin e ngrohtë islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu Xhaleshan ju dhurof agjërim të lehtë dhe të pranuar, dhe i rëndoh peshorët e veprave të juaja ditën e gjykimit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.